Territori i Kosovës për datën 5 prill 2025 do të karakterizohet nga një mot kryesisht i kthjellët, me intervale të shkurtra vranësirash të lehta. Nuk parashikohen reshje shiu gjatë kësaj dite. Në përgjithësi, dita do të jetë e qetë dhe me temperatura mesatare pranverore në të gjithë territorin e Kosovës. Temperatura minimale parashikohet të jetë rreth 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale pritet të arrijë deri në 17 gradë Celsius. Era do të fryjë e lehtë me drejtim juglindje-verilindje, me shpejtësi mesatare 7 metra për sekondë. Në disa zona, era herë pas here mund të arrijë shpejtësi deri në 13 metra për sekondë. Temperaturat minimale dhe maksimale të parashikuara për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijon. Mitrovicë, 3 deri në 15 gradë Celsius. Podujevë, 4 deri në 14 gradë Celsius. Skënderaj, 3 deri në 13 gradë Celsius. Pejë, 3 deri në 15 gradë Celsius. Prishtinë, 3 deri në 17 gradë Celsius. Gjakovë, 4 deri në 16 gradë Celsius. Malishevë, 4 deri në 14 gradë Celsius. Gjilan, 3 deri në 16 gradë Celsius. Ferizaj, 3 deri në 16 gradë Celsius. Kaçanik, 4 deri në 15 gradë Celsius. Suharekë, 5 deri në 14 gradë Celsius. Prizren, 4 deri në 16 gradë Celsius.